Yes, Maria, there were professors in the ministries, the infrastructures in Vienna are present, the territories are Rugëve, gjithashtu edhe falenderoj përfaqësuesit dhe ekspertët e konsorciumit të cilët janë marrë me projektimin e këtij projekti. Sot do kemi prezantimin e raportit për vendimin për ndikimin mjedisor dhe social në këtë fazë paraprake të këtij projekti. Atëherë, projekti do bëjë një përshkrim të shkurt për njerëzit të cilët për publikun i cili do disa detaje më tepër. Projekti autostradës Adriatico-Ionione është një projekt me besoj si të gjithë ditë me një rëndësi strategjike për komplet territorin e Bashkisë Shkodër, por jo vetëm, për komplet Shqipërinë. Dhe është shumë rëndësi që të gjitha praktikat që të ndiqen ndërkombëtare në lidhje me konsumime publike dhe përfshirje të gjitha partet interesuara. Pra dhe në sot jemi për të bërë këtë dëgjes, i gjithë publiku tjetë sa më tepër informuar për komplet detajet e këtij projekti. Investimi është një pjesë e projekteve strategjike që do të realizohen kuadër të Western Balkan Investment Framework, e cila të lidh transportin rrugor dhe hekurudhor me rrjetin e transportit evropian. Pjesë e madhe e këtij korridori kalon nëpër Bashkinë Shkodër dhe duke ndikuar pozitivisht në komplet aksesin dhe lëvizshmërinë për të gjithë territorin e Shqipërisë Veriut. Përmes kësaj autostrade, Bashkia Shkodër ka përfitime të për të mëdha. Përfitimet e para janë, krijohet një linjë direkte me vendet e Bashkimit Evropian, krijohet me anë të këtij segmenti, krijohet një lehtësim i trafikit hyrës dhe dalës nga për qytetin e Shkodrës, krijohen tre nyja kryesore të cilat në ndihmojnë për hyrje dalje në përfshatrat. Nyja e parë është që pranë kryqëzimit të Bushatit. Nyja e dytë e cila ka në ndihmu për lehtësimin e trafikut në Velikoj është diku afër Bërdicës. Dhe nyja e tretë hyrje dalëse është afër pikës doganore të Muriçanit. Përveç kësaj kemi edhe ndërtimin e një ure të re e cila ka lënë lumin bun. Përveç këtyre tre nyjeve, projekti parashikon edhe rehabilitimin dhe rindërtimin e një pjesë të rrugëve aksesuese hyrëse dalëse të kësaj vepre. Segmenti Adriatico-Ionian, seksioni nga Muriçani deri në Lezhë, është i financuar nga Bershi, Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, dhe ekspertët sot të IPF 10 planit do të realizojmë sot një prezantim të mundohen në sa më të qarë, por edhe konqis për ju, për detajet strategjike, por edhe detajet teknike të këtij projekti. Nëse keni në jemë tjesë në gjitha, u ba një tjetë e sfaqë që orë kërkush, dhe të nga me di që është përfundim të orës eshtë, se një nga prejke në shpijë, për shpijë se dhe. Rruga mbjen mbi biznesin që kam mundu në prish biznesin, të probleme kemi, se kemi probleme tjera. Projekti vëllëstar që është parasitur para 2 vjetëve, ka qenë dhe rrëfrëtullimi, bashkë me rrëfrëtullimin të rruga e Vodensit dhe të Varkë i Bërdicës. Duke marë parasysh që është hyrja e qytetit të Shkodrës dhe Shkodra është një nga prioritetet e zhvillimit rajonal, besoj që të shikohet edhe ky rreth rrotullim. Arsyesa e projektit vlerëtar e ka pasur. Nuk e di arsyen që e hequr, është me ose pa qëllim, a marr mendimin i specialistëve të Bashkisë Shkodra apo jo. E para, e dyta, me qenë se ti e përfaqësuesi i autoritetit rrugor në para 6 vjetëve pranë Bashkisë Shkodër në parasitur edhe dy projekte ide për urat cilat janë mbi lumin drejt. Dhe largësia nga ky rreth rrotullim deri aty është shumë më afër se sa nga e kryqëzimi që është sigurt të rrugës Velikojës. E para. E dyta, në
informacioni që ka paraqitur Bashkia Shkodër për dëgjesin publik janë shkuar shumë shkurt, për arsye se unë nuk shoh një pjesë shumë të vogël të banorëve, për arsye se nuk kanë pas informacionin e duhur për këtë dëgjesë publike. Unë i sugjeroj Bashkisë Shkodër që të bënë dy dëgjesa publike, një në njësinë administrative të Bërlicës dhe një në anën e malit, ku të njoftohen pak të njëjta përpara. Të bëjnë njoftimin në fshatet përkatëse dhe të vinë specialistët e fushë përkatëse për të bërë prezantimin e projektit për arsye se aty preken banorët e zonës të Bërlicës dhe të anës malit. E para. E dyta, vlera e shpronësimeve të prona, a do të ketë vlerën si ka qenë me vendim Këshillit Ministrov, apo do të ketë shpinë tjetër? Për arsye se çmimi që është bërë rruga e Shkodër-Vlepoj ka qenë me një çmim që shra. Dhe treta, 80% të banorëve ku prej kjo rrugë, ata janë të papajisur me qertifikate punësijet. Në sensë se edhe kadastra ka ikë në Tiranë, me gjitha të vështirësi dhe problematiket e veta, kur janë po në Shkodër e ma me ikë në Tiranë, për me njime të rëzu, ata janë gjojë online e nështu, por janë problematiket të cilët banorët kanë humbje kohës, rrëllatje, ta do të ndihmoj Bashkia Shkodër në përgatitjen dhe edukacionin dhe të ndërhyjë të kadastra për ato pronarë të cilët do të shpënsohen. Që e kam hapë para 10 vjetëve kur shpoj fjallë për një rrugë tjilë, dhe biznesi blekturalë, dhe më thënë, bëhet në zonët pa banuara, lartë zonëve të banuara. Jam në rrës të lumit Drim që delë për Lesh, në kraun tjetër, do kaloj rruga që do më ullim rranë që ofse nuk do të kemë në një kalim, ose në në tëksor, ose disi që të lidhëm me fshatin, sa më shkurt, sepse ju mund më bani një në në kalim, ashtu një lidhje më falin, një lidhje me Gjadrin, për shembull që jam 15 km largë. Unë e bëj 10 herë në ditë atë rrugë, sepse blekturia ka aktivitet, dhe mund të hargjoj 1000 euro karburant në muaj më shumë. Dhe aqë sa si fitoj, më duhet me hargju karburant. Si i keni menduar këto lidhjet, se jam dhe me thonë, një anë kam lumin që s'ka rrugë lidhje, në anën tjetër është rruga që për spada galim, sa më shkurt, do t'jem i djegur. I shërben bujqësisë dhe blegdorisë dhe janë bërë me qëllime dhe dimensionet atyre nuk janë shumë voluminoze, vetëm e vetëm që të ketë akses bujqësia dhe blegdoria dhe kostot të reduktohen në aspektin e investimit. Nuk ka asnjë rast të cilën prona që është e zhvilluar apo e pa qoftë edhe e pa zhvilluar mos ti rikthehet aksesi i prishur nga rruga. Ka dhe shumë raste të tjera, ti zure rastin e lumit, ne në shumë raste urat i kemi parashikuar të tilla që në ur mund të krijojnë kalime siç janë sot të rrugëve jo të asfaltuara, por rrugëve bujqësore. Që nuk është rasti në kalimit, por është rasti një rrugë që ekziston dhe nesër kur bëhet rruga, ti do shikosh urën mbi të, por aksesi nuk do ta kesh të prishur. Për mjetet bujqësore flasim, jo për mjetet e rënda të transportit. E kam fjalën për hapësira 3.5-4 metër lartësi. Domethënë, të jesh i qetë që në çdo rast unë vura në duke një shifër 30 km, është rrugët paralele dhe rrugët e shërbimit që projekti ka marrë në konsiderat për t'i projektuar për nevojat e biznesit apo bujqësisë apo dhe blegtorisë. Atje ku tokat që ndërpriten në dy anët, aksesi të rikthehet. Që toka e zënë të zihet, por toka e mbetur të përdoret. Ky është parimi.